bën paraqitje mjaft mira, të dyja ekipet respektive fituan. Po. Dhe ato bën një paraqitje mjaft mirë për të qenë pjesë e formacionit të javës. Ndërkohë, nga krahët në të majtë Përgjoni i Teutës është kthyer në një pikë solide po. për mbrojtjen e Teutës në krahun e majtë dhe Hajme i Egnatias në mungesë të Fangajt që e nisi nga stoli këtë ndeshje, bëri mjaft mirë paraqitjen e tij dhe është pjesë e formacionit të javës me këtë vendosje. Në mesfush po, Krymi i Vllaznisë përpara mbrojtjes, shumë polivalent Krymi, ka vite që luan me ekipin e Vllaznisë, e njeh shumë mirë atë ambient dhe ka luajtur edhe në mbrojtje, edhe në krah, edhe në mesfush dhe tregon që ka e meriton vërtet. Lojtar me eksperiencë dhe shumë i fortë fizikisht. Po, vërtet. Për pozicionin aty dhe një pikë kyçe për lojën e Vllaznisë. Po, po. Në mesfushë bashkangjitet Maçolli i Teutës, që doli edhe lojtari i ndeshjes. Konstant. Konstant javë pas jave po rrit lojën e tij. Po, është një lojtar me talent dhe shumë i përqendruar në lojën e tij. Në manovrën e Teutës ka hyrë në mënyrë perfekte. Po, dhe është pjesë kyçe e lojës Teutës prej një viti gjys, po. Që kur erdhi nga Bylis. Po, e vërtetë. Është kthyer një pikë shumë decisive për lojën e Teutës. Bukur. Kristi Qose i Elbasanit, po. Shënuesi i golit, pavarësisht se ekipi i tij humbi, është një lojtar konstant në fushë për Elbasanin, në çdo ndeshje është në formacion, nuk e diskuton pozicionin e tij. Nuk bie shumë në sy. Po është lojtar për trajnerin. Por është një lojtar për trajnerin dhe shumë i rëndësishëm për lojën e Elbasanit. Absolutisht po. Të dalim përpara ke pjesa e sulmit është Kasalla. Kasalla i Vorës, një lojtar i ri dhe me perspektivë, por dha një asist perfekt për Dario Dakën, ke goli i parë dhe është një ka qenë dhe herën tjetër, një herë tjetër në formacionin e javës. Po. Është lojtari kyç për manovrën e lojës së Arjan Bellajt dhe pasi e cilësoi edhe profesor Evioni, pasi që i dha Dario Dakës, ishte një pas perfekt, një nga ato që ne që pëlqejmë futbollin, që dashurojmë futbollin, urojmë shumë që në kampionatin ton të ketë gjëra të tilla, sepse rritet dhe niveli dhe ishte një pas vertikal që nxori komplet bluff mbrojtjen e ekipit kundërshtar të Elbasanit. Asist perfekt, ë? Asist perfekt, assist man, si quhet në gjuhën e futbollit. Dhe Dario Daga bëri finalizimin perfekt. Bukur. Në sulm Karica i Vorës. Po. Dhe Iskandari i Partizanit. Po. Iskandari doli Iskandari Azerbajxhanas. Azerbajxhanas, ish lojtari i Egnatias. Po. Po vazhdon me ngritje në performancat e tij që nga momenti që erdhi nga Turqia. Është një lojtar shumë i shpejtë. Është përshtat mirë me kampionatin shqiptar. Po, është përshtat goxha dhe po është lojtar shumë i shpejtë, ka shpejtësinë në armën e tij më të Më të fortë. fortë, e vërtet. Dhe doli dhe lojtari i ndeshjes në ndeshjen me Flamurtarin. Absolutisht. Por dhe Karica shënuesi golit dytë për Vorën, që i dha fitoren. Një lojtar që një blerje e rëndësishme për trajnerin Bellaj, për Vorën. Dhe është e tillë gjithë formacioni në studio. Formacioni është 4, 4, 3, 3, 1, 2. 2, po. Sepse Kasalla është në rolin e trekuartistit që Trekuartist, po. fantazistët Po, që të lidh ekipit. Që lidh pjesën tjetër, Dhe po. trajneri i javës Arjan Bellaj, Po. pa diskutim, bëri një ndeshje shumë të mirë dhe një fitore shumë e rëndësishme për ekipin e Vorës. Bukur. Meriton Mirë. komplimente. Absolutisht. Komplimente, komplimente. Ne do të kalojmë tani tek pjesa tjetër, do të flasim për kampionatet e tjera, të vendeve të tjera, Serie A, Premier Liga, Bundesliga, La Liga, Ligue 1 në Francë e të tjera, këto janë më të rëndësishmet. Pesë kampionatet më të forta të Evropës. Po, më të forta të Evropës. Do ta nisim nga Premier Liga, nga Anglia. Kishim derbin, Liverpool, Manchester United. Po. Për habi, Manchester United merr një tre pikësh që do e Kjo quajtë ishte jashtëzakonshme. Kjo ishte kryendesha e javës. Për habi edhe të Manchester United Edhe vetë. për vetë habi të Manchester United vetë, se kemi thënë se është një krizë thellë, por kësaj radhe tregoi që kur ata mobilizohen, se mos harrojmë se është fanellë shumë e rëndë. Është fanellë shumë e Patjetër, rëndë, Manchester fanella United është shumë e rëndë, shumë e por madh i futbollit patjetër. evropian dhe botëror dhe fitoi 2-1. E pash ndeshjen. Me shumë vëmendje e analizova. Nuk është se Manchester United dominoi në mënyrë absolute, sepse Liverpooli ka element të jashtëzakonshëm brenda, ka edhe individ shumë të fortë, por këtë ndeshje karakterizoi lufta sportive dhe dëshira e madhe e po. Manchester United për ta marrë këtë 3 pikësh. Pasi rezultati shkoi 0-1 për Manchesterin, barazoi Liverpooli 1-1 dhe Harry Maguire, një mbrojtës që është bërë disa herë dhe meme nëpër TikTok, Kësaj radhe i dha 3 pikëshin skuadrës së Manchesterit dhe trajnerit Amorim. Po ajo që më bëri përshtypje është mbas ndeshjes të gjithë stafi festoi sikur të kishin fituar kampionatin, me të drejtë ndoshta se kanë kohë që vuajnë, ndërsa trajneri tregoi një ftohtësi të jashtëzakonshme dhe një profesionalizëm të jashtëzakonshëm. Pasi me këmbë në tokë për situatën. Pasi ai vetë është i vetëdijshëm. Po Harry Harry Maguire besoj do të vi këtu në në Tiranë, në Anglinë. Po, Nëse ai vazhdon të grumullohet, po. po do vi. Shumë bukur. Shpresoj të na bëjnë një gafë. Nga to të vetë. Shpresojmë te gafat e Harry Maguire. Çfarë më me shok? Okej. Na shënojnë të marrë 3 pikë. Çfarë mund të themi? Ndeshje të tjera do do rikthehemi prapë. Po Manchester City ka bërë detyrën me Evertonin 2-0 dhe Chelsea Arsenali fiton. Arsenali fiton me Fulhamin dhe po. Chelsea fiton me Nottinghamin. Pra bëjnë detyrën, po themi skuadra. Po, po, patjetër. Por po? ajo që është është fitorja e Arsenalit. Po. po. Edhe pse minimale Arsenali është siç ka thënë dhe Andi në emisionet të tjera që flitet gjithmonë që është viti i Arsenalit, viti i po. Arsenalit. Po, e vërtet. E në fakt e tregon edhe e tregon edhe renditja. Shpresojmë, shpresojmë sepse duket që ka vazhdimësi si skuadër. Po, e nis gjithmonë mirë. Ë bën ndeshje shumë të bukura, po. Është vend parë aktualisht Arsenali në Premier League me 19. Vend parë në 15 javët e para, po. Me 19 pikë i ndjekur nga Manchester City me 16 pikë, Liverpooli me 15. Fal, i dashur Egon, çfarë kemi po. thënë këtu? Manchester City e kemi parë në javën e parë në vend të Messit, po patjetër, patjetër. Është emër shumë i madh. Mbi të gjitha ka një trajner shumë të madh. Patjetër, ka dhe shumë lek mbi të gjitha. Lek kanë të gjithë po. Ideja është një futboll. Por që patjetër është është peshë e rëndë dhe është skuadra për t'u mundur. Absolutisht po. Ë i ndjekur nga Bournemouthi në vend 4, surpriza, surpriza e Premier Ligës, Chelsea në vend 5, Tottenhami në vend 6, po. po. Kjo është pra renditja e Premier Ligës. Premier Liga është e tillë që ka surpriza, po. po. por ka dhe luftë deri në javën e fundit. Absolutisht po. Kështu që si për titull, si për kupat e Evropës, si dhe për kategori. Pavarësisht se Arsenali është 3 pikë nga vendi i parë, 4 nga po. nga, nga i lufta është e fortë. Dytë dhe asgjë nuk mund të parashikojmë tash. Po, është në, është akoma herët. Në tetor, po themi, absolutisht asgjë. Është akoma herët për për të dhënë një verdikt final. Po, por është kampionat shumë i fortë edhe ka shumë cilësi. Absolutisht. Quhet absolutisht. Një nga kampionatet më të forta të Europës, mos ndoshta edhe më i fortë. Bashkë po ja, po ja kalon dhe Champions League-s për të ardhura, do të thotë po, që vërtet, është, është i ndjekur, është, është i pëlqyer, gjeneron të ardhura. Absolutisht. Për të shkuar në Spanjë shpejt e shpejt tek Barcelona, po, 2-1 me vuajtje. E merr vetë fjalën e gjithmonë. Po, me Gironën. Sepse fitoi me Gironën. Kjo fitore duhej se s'bën. Në plot kuptimin e fjalës se s'bën, por ka dominuar gjatë gjithë lojës. Nuk e mohoj sepse Barcelona e ka këtë stil që dominon kundër çdo skuadre. Po, edhe kur humbet prap dominon, është po, është e Barcelonës kjo. Prap dominon për rastin konkret, skuadra ka mungesa, po. ka 5-6 mungesa që shpresoj shumë se mos harrojmë javës tjetër kemi ndeshjen e globit. Po. Real Madrid Barcelona, por këtë ndeshje u fitua minutën e fundit nga qendërmbrojtësi Robert Araujo, duke pasur mungesa trajneri Hansi Flick u detyru që qendërmbrojtësi ta nxjerrë sulmues. Por ato kanë aq shumë cilësi sa edhe qendërmbrojtësi di të shënojë gol dhe këtë rast shënoi gol, i dha një trepikësh shumë të vyer dhe shkoi me dy pikë mbrapa Realit. Reali fitoi me Getafen, 1-0, nuk them se s'e meritoi, por me thënë drejtën ai arbitri e bëri çik baltë këtë ndeshje. Në dy kartonë të kuq. Sepse doli dy kartonë të kuq për Getafen dhe skuadra shkoi me 9 vetë. Dhe në minutën e fundit Getafe ka pasur një rast shumë të pastër që mund të barazonte me dy me dy lojtarë minus. Por Reali ka emra shumë të mëdhenj si Thibaut Courtois, një portier më të mirë të botës, që në momente të caktuara din që të ta nxjerrë skuadrën nga situata. Dhe ka që tjera, Atletico Madrid bëri detyrën 1-0 edhe rikthehet aty ku e takon. Absolutisht. Renditja e e La Ligës është Real Madridi në vend të parë me 24 pikë, Barcelona e dyta me 22, Villarreali me 17, Atletico Madridi në vend të katërt me 16 dhe Betis 16 dhe Espanjoli me në vend të 6 me 15 pikë. Po. Për të shkuar me vrap tek Serie A. Po ja lej fjalën profesor Evionit. Serie A, profesor Evioni çfarë na tha Serie A këtë? Po, po, po shoh që ka pas kampionat surprizave për këtë javë. Po, po, absolutisht. Milani ka fituar me Fiorentinën në Milano, një humbje surprizë e Juventusit nga skuadra surprizë e këtij sezoni që është Komoja. Nuk është surprizë humbja e Juventusit. Për mendimin tim, po ta diskutojmë okay. pas fjalës. Patjetër. Më thuaj. Atëherë, ta nisim nga ndeshja më më e vonshme nga që ishte mbrëm Milani me Fiorentinën, ë Milani tregoi karakter, ktheu dhe rezultatin e ndeshjes. Siç kemi thënë që Massimiliano Allegri mm -hmm. do vazhdojë të konsolidojë ekipin, do të ta sjelli sa më sa më lart në renditje dhe aktualisht është vend parë. Milani është në vend parë në Serie A. Kjo tregon që Igli Tare vërtet është një drejtor sportiv shumë i zotë, sepse ka bërë goditjet e duhura, zgjedhjet e duhura, jemi herët, siç e thamë sepse kampionatet duan kohën e vet, por Milani ka këto pikë që ka dhe është vend parë. Ka ecur, ka ecur shumë i konsoliduar Milani nga fillimi i kampionatit deri tani. Ndërkohë, të dal ke pjesa po. e që që përmendi Andi, e Iglit, ke pjesa e merkatos, po. lojtarët që ka afruar. U bë një një bujë për atë lojtarin Jashari. Po. Po. Por gjithashtu edhe për Modric. Po. Por nuk mund të lë pa përmendur një lojtar në mesfushë si Ricci. Mhm. Mm që është pjesë e kombëtares. Absolutisht. Një lojtar shumë polivalent. Dhe dhe ë erdhi nga Torino, mos gaboj. Po, po, e saktë. Dhe ë dua të them që një lojtar si Ricci nuk është se ka një emër të madh, të madh si lojtar, por është pjesë e kombëtares dhe ai fton në skuadër një element të kombëtares. Po, po. Jep dhe ngjyra italiane skuadrës. Jep dhe ngjyra italiane. Absolutisht po, se Italia me thënë drejtën po vuan këto vitet e fundit për element, ndërsa dhe kombëtarja po rrezikon mos të prapë në botëror. Ndërkohë bën dhe pastaj atë rritin si lojtar dhe i jep një tjetër stad kur luan ke Milani ndryshe nga nga normal. Milani ka dhe ka dhe një sulmues shumë të talentuar Rafael Leao, i cili mbrëm ka shënuar. Rafael Leao. Por e çuditshme atij lojtari është që nuk nuk e di, nuk ka impenjimin e duhur. Nuk është se është konstant. Bën një ndeshje, dy ndeshje në nivelin shumë të lartë dhe pastaj disa ndeshje të rikthehet pas kësaj ndeshje. Shpresojmë shumë që të ketë marrë moralin. Ai ka ka luajtur në Portugalinë, ka luajtur në kombëtare. Po është lojtar kombëtar portugez. Jo, e di, e di, po a ka luajtur po, në po. në ndeshje të kombëtare? Po, patjetër që po. Gjatë fundjavës? Jo, s'ka luajtur s'ka luajtur rregullisht, jo, s'ka luajtur rregullisht. Është pjesë, është pjesë e kombëtares, po nuk ka luajtur rregullisht, nuk ka marrë minuta të plota. Po. Të kalojmë ke ke Como Juventus. Po, surpriza. Surpriza e javës, ë surpriza për nga rezultati, për nga emrat, por loja e Juventusit ka disa ndeshje që po. ka oscilacione të mëdha dhe lë për të dëshiruar deri diku. Unë vetë jam simpatizant i Juventusit, por nuk më bind fare ë Loja që ka shfaqur këtë vit trajneri Tudor dhe lojtarët aktualë. Ndërsa unë jam Por, partizan, fal se po ndërpres, i trajnerëve të ri. Dhe në këtë rast Cesc Fabregas po tregon që është një trajner i ri me shumë vizion. Mos harrojmë, ka dalë nga Barcelona, nga ajo shkollë që ndoshta unë këtu e përmend shpesh, por është filozofia më e mirë për futbollin dhe për trajnerët, sepse ai lloj futbolli mund të humbësh një ndeshje e gon ose dy, por shumicën e ndeshjeve i fiton. Se futbolli luhet duke pasur topin në këmbë. Është më mirë nga ana jote ta kesh ti topin në këmbë sesa ta ketë ekipi kundërshtar, se duke e pasur ti topin në këmbë ke më shumë shanse për të shënuar. Duke e pasur më pak topin në këmbë ekipi kundërshtar ka më pak shanse për të shënuar. E vërtetë. Respekte Cesc Fabregas. Ta kundërshtoj pak. Po, po sepse ë po Ka dalë nga Akademia e Barcelonës si lojtar, por është zhvilluar ke Arsenali me strategun Arsene Wenger, i cili ka të njëjtën filozofi futbolli. Ka të njëjtën filozofi futbolli. Në fakt, në fakt është e vërtetë por, por, shumë e drejtë. Por e ka zhvillu Arsenali si lojtar. Absolutisht. Dhe Barcelona pastaj e, e, e mori të pjekur. E mori të pjekur. E, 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 e rimori të pjekur. Prapë do të kundërshtoj pak. E ka zhvilluar si lojtar, por ka dalë nga La Masia. Mos harrojmë akademinë më të mirë të botës. Mos harro sa vjet, mos harro sa vjet që ka marr. Të vogël me sa Sa vjet që ka marr Arsenali Fabregas. Të dy kanë merit. Kështu që Barcelona dhe Arsenal. Kështu që Jo vetëm Barcelona. jo, jo, absolutisht jo, po këtë rast, këtë rast jo. Fabregas po tregon që është Atëherë të të rikthehemi ke ndeshja, bëri bëri një ndeshje mm -hmm. shumë të mirë dhe mos harrojmë ka marr një Alvaro Morata që flitesh do e lënte futbollin fare. Që do lënte futbollin dhe ai besoi dhe luan në formacion me me Komon dhe është pikë referimi. Sepse por janë lojtarë të nivelit shumë të lartë, jo vetëm në cilësi, dhe ti e din shumë mirë si je trajner, po nga ana profesionale. Dëshira e madhe që Morata ka për të luajtur futboll, pavarësisht se ka arritur gjithçka si nga ana financiare dhe nga ana sportive. Ka biseduar me Fabregas, duke qenë të dy spanjollë. Të dy spanjollë. Po. I ka besuar për projektin dhe ai po jep dhe është e çuditshme domethënë po loz sikur është një djalë i ri që të kërkon të afirmohet. Sepse si duket tek skuadra e Komos ai nuk e ka presionin për të arritur gjë. Jo, nuk e ka presion. Dhe ai ai si duket me çfarë kuptoj unë ai po e shijon realisht. Edhe po, ti tani po e shijon tamam futbollin pa presion. Kur ti e shijon pa presion, aty realisht jep maksimumin. Normal. E kjo po kjo po ndodh edhe me Alvaro Morata. Ka ka dhe ndihmë shumë një një talent si Nico Paz, Një super lojtar mm. mesfushor. Super lojtar që po e kërkon gjysma e Europës. Po, po vitin tjetër s'besoj të jetë ke Komo. Dhe që ishte edhe shënuesi i golit të dytë. Po. Një një talent i, i rrallë që po rritet ke Komo. dhe besoj siç kemi thënë që është me 12 pikë, 4 pikë nga vendi i parë, po, po. por që besoj me lojën që po zhvillon Do ketë do jetë do jetë surprizë e këtij viti. Po po. Do luftojë për lart. Roma Inter, Inter 0-1 për Interin. Një lojtar i ri si Boni, Boni bëri golin e fitores. Saqë edhe vetë nuk po e besonte ta, ta godiste po. për në portë topin po, apo jo. të shërbente në qendër. E pa që ishte i vetëm. Dhe goditi. Dhe goditi. Dhe bëri shumë mirë. Dhe bëri shumë mirë. Gol dhe me atë me atë gol mbaroi dhe dhe ndeshja 0-1. Po, po. Kemi dhe një Torino Napoli. Torino Napoli, një surprizë e madhe e javës. Edhe për futbollistin e kombëtares tonë. Dy futbollistë e kombëtares tonë. Por Kristian Asllani ka qenë. Kristian Asllani. Ka luajtur 90 minuta me goxha ritëm. Edhe kjo është gjëja më e mirë e mundshme në prag të dy ndeshjeve të ekipit tonë kombëtar. Shpresojmë që Asllani të vazhdojë kështu, ai e ka kap formacionin se nga Interi ke Torino, prandaj shkoi për të luajtur në formacion. Dhe trajneri e ka marrë me idenë për ta futur në formacion dhe për t'ia besuar po. çelësat e mesfushës, siç thuhet në zhargonin e futbollit, Kristian Asllanit. E ka justifikuar dhe mos harrojmë, Unë vazhdoj të mëshoj që Napoli është skuadra për të mundur Serinë A. Patjetër, patjetër. Gjatë kampionatit do kesh dhe humbje. Sigurisht. Napoli është skuadra më e mirë e Serisë A dhe Torino ka marrë një tre kompakte. Ishte humbja e dytë për për Napolin, po, e dytë. por mbetet skuadra për të mundur. Kampione në fuqi dhe për të mundur në po, në Serie A. Në Serie A, po. Por besoj se do do jetë e luftuar këtë vit Serie A, sepse po, kemi kemi shumë ekipe që janë konkurrent që janë me pikë afër njëri tjetrit. Dhe Juventusi besoj se patjetër do do ringrihet. Do do ringrihet, do do ndryshojë në vazhdim. Në fund fare shpejt e shpejt të diskutojmë bashkë Bundesligën gjermane dhe Ligën e parë franceze. Nuk ka shumë për diskutuar, ishte si ndeshja e javës Bayern Munich Borussia Dortmund. Në qoftë se Dortmundi do arrinte të merrte një pikë ose tre pikë, do ta rihapte deri diku, edhe pse Kujtojmë që nuk e diskuton asnjë moment. Bundesliga, po fitoi 2-1, kështu që atje është e mbaruar titulli. Në Leipzigu, po po, në München. Uh, Allianz Arena. Bayerni kryeson me 21 pikë, 5 po. pikë larg vendit të dytë Leipzigut. I cili po mundohet ta ndjekë, mm. por aq është hapi i Leipzigut, maksimumi që mund të arrijë është vendi i dytë, që është një arritje e jashtëzakonshme për një klub si Leipzigu. Kështu që Bundesliga nuk ka shumë Nuk është se ka shumë histori. Surpriza është Paris Saint-Germain po, Strasbourg. Në Francë. 3 me 3 Në Parc des Princes, po, Parisi po lën pikë. Në shtëpi. Marseille ka fituar dhe është ngjitur për momentin vend parë. Por prapë duhet të theksojmë që Parisi është një emër shumë i madh dhe nuk është se unë nuk e mendoj që do e diskutoj kampionatin francez, por më mirë kështu se bëhet akoma më i bukur dhe më interesant. Pikërisht. Pikërisht. Strasburgu, Strasburgu nuk është se është një ekip që është po lufton për mbijetesë. Po. Strasburgu është në vend në vend të tretë. Në vend të tretë, po. Dhe nuk është rastësisht aty. Absolutisht. Por është mbi Lyonin, është mbi Lillën, është mbi Pika që i merr Parisit është e, e, e bën surprizë po. Dakord jam. Të javës po, sepse frenon kampionët në fuqi. Absolutisht, po dalim pak i çik ajo diskutimi që bëm pak më përpara ke trajnerët. Luis Enrique është trajneri i Paris Saint-Germainit, është trajner spanjoll, I dalë nga Barcelona, nga ajo filozofi dhe kampioni në fuqi i Champions League-s. Ta kundërshtoj prapë. Kështu që tani ti ti nuk e ke me Andin, e ke me Barcelonën me sa po kuptoj. Jo, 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 e ka me Andin. Okej. Ta ta kundërshtoj sepse po, po. Barcelona ka marrë nga Real Madridit Luis Enrique. Po. S'ka problem. Filozofia që përdor Luis Enrique është filozofia e Barcelonës. Tani për të bëjmë dhe pak shaka. Por realisht janë ekipe shumë të mëdha dhe nuk duhet të lëmë pa përmendur në Francë fitoren e Marseilles 6 me 2. Po, De Zerbi. Dhe ai e nisi në e nisi në disavantazh ndeshjen. Po, edhe ktheu. Dhe ktheu, por është një një trajner që kërkon më shumë mm -hmm. lojën e bukur dhe me goleadë se sa se sa fitoret e vuajtura. 1-0 dhe ta tërheqë ekipin e tjerë e tjerë. Është trajner për ata që dashurojnë vërtet sportin. E kemi thënë, e kemi thënë, e kemi thënë. Më kujton, më kujton Zdenek Zeman po. të Romës. Të Romës, sidomos ke ke Pescara kur shkoi më mbrapa. Ka bërë një futboll fantastik. Bëri një futboll. Ciro Immobile që u shqua aty dhe dolën gjithë emrat e tjerë që dolën po, mbrapa. Apo jo? Nivel ishte filozofia të bëj një gol më shumë se kundërshtari. Po, qartë. Mos mbrohemi. Përpara përpara se ta mbyllim një pyetje shumë të shkurtër në fund. Po. Për kuriozitet, kush mund të jenë skuadrat me të cilat kombëtarja jonë mund të shkojë në play-off, po themi mund të përballet. Mbase është ende herët, sepse dy ndeshjet e fundit mund të ndryshojnë edhe renditjen. Po, po, po në, në Polonia, time, Hungaria në dhe dijeninë në dijeninë time Poloni, Hungari, Çeki, Çekia, po. Dhe Suedia. Suedia, po. Suedia sepse, vështirë se Suedia është vend fundit te po, grupi i Kosovës. Po, sepse jo, po janë skuadrat që do vinë dhe nga Nation Liga. Po, e vërtetë është. Dhe këto janë kundërshtarët më të mundshëm. Këto ishin të Egon se mos dalim nga tema se tani jemi në fund, po vetëm ta theksojmë sepse më përmendi Suedinë dhe një meritë të jashtëzakonshme për Kosovën. Po. Ka fituar Suedi. Patjetër, patjetër. Po. Sepse ne se ndeshja është bërë mbasi ne kemi bërë emisionin kur kemi folur për ekipin tonë kombëtar, po më jepet fitore shumë e rëndësishme. Fitore shumë e rëndësishme 0-1 në Suedi dhe është me një këmbë drejt play-offit. Shqipëria dhe Kosova me një këmbë drejt play-offit. Mund të kemi të dyja shumë e madhe për ne si komb. Të dyja skuadrat tona përfaqësuese ndoshta mund t'i kemi në botëror. Ndoshta. Shpresojmë të kryqëzojmë shumë, të kryqëzojmë gishtat edhe të urojmë suksese kombëtares shqiptare dhe përfaqësueses së Kosovës. Së Kosovës. Unë ju falenderoj të... ha, në fund fare. Fundit. Për në fund mos harrojmë të përmendim rekordmenin e ri të kombëtares Elseid Hysaj, i cili ka 94 ndeshje. Që besoj, brava, besoj, besoj mund të shkojë edhe mund, po, po. Ka mundësi të kapi 100. Unë mendoj që ta kapi 100. I ka mundësi të kapi 100. Formën që po tregon po, është është ngritje. Po rritet dhe kështu që pa diskutim. Është në ringritje. Urojmë gjithë mirat ekipit tonë kombëtar, shpresojmë shumë që të arrijmë këtë ëndërr për të gjithë shqiptarët. Për të gjithë shqiptarët. Mirë.